Ndërtimi i minares dhe stacionit të pompave janë proceset kryesore të punës që po kryen këtë ditë për restaurimin e xhamisë së plumbit në Shkodër dhe mbrojtjen e saj nga përmbytjet, monument kulturi i kategorisë së parë. Inxhinieri i ndërtimit në këtë objekt, Ergys Sokoli, edhe pse nuk preferon të prononcohet para kamerës, sqaron se deri më tani janë kryer rreth 80% e volumit të punimeve dhe me këtë ecuri, nëse nuk bëhen pengesë kushtet e motit gjadimrit brenda muajit janar të vitit arshëm, xhamia do të jetë gati për të u proruar. Minari është në fundim e sipër, dhe punimet në mjediset e brëndshme kanë përfunduar. Tani mbetën vetëm disa punime në mjediset e jashtme, si stemimi i territorit dhe kolaudimi i stacionit të pompave, që do të shërbejë në rastet ekstreme të rrezikshmërisë së përmbytjeve. Ndërkohë, një ndër elementet kryesor të këtij projekti, që ka rëndësi për qytetarët, është ndërtimi i trotuarit me një gjatësi 315 metra, në gjerësi 3 metra, duke shfrytzuar kështu murin e ndërtuar me bazament, në themele 5 metra gjerësi. Rikonstruksioni i xhamisë së plumbit me sipërfaqe në total 6804 metra katror, ndërtuar rreth 250 vite më parë, është bërë mundur mbi bazën e marrëveshjes së qeverisë shqiptare me qeverinë turke, ku financohen rreth 5 milion euro. Përfundimi i saj zgjeron mundësinë e shfrytëzimit të mëtejshëm të gjithë kësaj zone për turizmin historik e kulturor, pasi xhamia e plumbit përfshihet në parkun arkeologjik së bashku me Kalan Rozafa.